Gëzuar 2023, restorant Shabani Sarand jufton në festën e vitit të ri. Live me Rizarta Hoxhaj dhe Fisnik Sulaj. Male fusha mo i kalova, zën e bukur sta të gjova. Prita se mos vije tina, gushë barda mo jera gjina. Shpejtë, shpejtë zbrita në fushë, gusha dy shporta me rushë. O përumbi ka në shkruar, me nga dalë dhe merja shtruar. Mbrëmja festive fillon më 31 vjetor, ora 20. Festo me tingujt magjik të muzikës populore, dekorin festiv dhe gatimet tradicionale. Rezervoni tavolinën tuaj në 069 52 36 636.